Edhe pse Aleanca për Shqipërinë Europiane ka fituar bindshëm zgjedhjet dhe ka shpallur Edi Ramën si kryeministrin e ri të vendit, të majtët do të presin Shtatorin për të qeverisur vendin. Ligji themeltar i shtetit e lidh momentin e krijimit të qeverisë me mbledhjen e Parlamentit të ri. Neni 67 i Kushtetutës sanksionon se presidenti e mbledh kuvendin e porsa zgjedhur, jo më parë se data e përfundimit të mandatit të kuvendit paraardhës dhe jo më vonë se 10 ditë pas mbarimit të këtij mandati. Pika 2 e këtij neni thotë se kur presidenti nuk e ushtron këtë kompetencë, atëherë kuvendi vetë mblidhet. Meqense mandati i kuvendit aktual përfundon në 7 shtator, atëherë Parlamenti i ri do të mblidhet në harkun kohor nga 7 shtatori deri në 17 shtator. Neni 96 i Kushtetutës jep parashikimet për zgjedhjen e kryeministrit, i cili emërohet nga presidenti me propozimin e partisë së koalicionit që ka fituar zgjedhjet. Por mbledhja e Parlamentit të ri varet nga certifikimi i rezultatit, ndërsa ky proces kushtëzohet nga ai i ankimimeve që mund të paraqiten nga partitë në institucionin zgjedhor. Për përfaqësuesin e Partisë Socialiste zotin Damian Gjiknuri, kjo çështje do të gjejë zgjidhje në kolegjin zgjedhor që sipas tij do të certifikojë zgjedhjet. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, nëse nuk i ka votat e nevojshme, atëherë kolegji do të jetë ai që do të certifikojë, do të shpërndajë mandatet dhe shkelja ligjore në këtë rast bie mbi maxhorancën e cila në mënyrë të njëanshme, të dhunshme dhe tashmë e dinë të gjithë, me atë blicin që bërin parlament, vendosi palishmërinë. Parlamenti i ri patjetër do të japë përgjigje edhe kësaj çështje.